20 vjet më parë mori jetë Partia e Bashkimit për të Drejtat e Njeriut, e cila u krijua si domosdoshmëri për mbrojtjen e minoritetit grek në Shqipëri pas rrëzimit të regjimit komunist. Mos lejimi i pjesëmarrjes në zgjedhjet e marsit të 92-shit të organizatës Omonia çoi në krijimin e kësaj partie dhe kandidimin me sukses të saj në këto zgjedhje. Sot 20 vjet më vonë, Partia e Bashkimit për të Drejtat e Njeriut e sheh veten në historinë demokratike të Shqipërisë si partia që i dha zë të gjitha minoriteteve në Shqipëri. Shumë shpejt u bë edhe Partia e Vllahofonëve të Shqipërisë. Shumë shpejt u bë edhe Partia e komunitetit serb dhe malazez në Shqipëri. U bë Partia e të gjitha shtresave të marginalizuara. Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut në vetvete është një miniatur e realiteteve europiane. Është një parti multietnike që ka kthyer në biom të vetën dhe arrezaton në shoqërinë bashkëjetesën, respektin e ndërsjellë, vlerësimin, duke luftuar në mënyrë sistematike gjuhën e urrejtjes, gjuhën e dallimit, gjuhën e stereotipit, gjuhën e paragjykimit. Kryetari i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut Vangel Dule tha se në mbështetjen që Greqia si vendi antarësuar në NATO dhe Bashkimin Evropian i ka dhënë partisë së tij dhe marrëdhëniet e mira mes PBDN-s dhe qeverive greke i ka përdorur në të mirë të Shqipërisë dhe rrugës së saj drejt Evropës. Zoti Dule tha se veprimtaria e partisë së tij është shoqëruar nga ëndra që lindi 20 vjet më parë për ta parë Shqipërinë si e gjithë Europa. Kjo marrëdhënia jon me Europën, me sa duket, i ngjan asaj marrëdhënieje që na përshkruan mitologjia e lashtë greke të dashurisë së Zeusit me Europën. Me sa duket, ky është edhe fati marrëdhënies son i vendit, i shoqërisë, i çdo qytetari me Europën, një marrëdhënie e shenjtë, një marrëdhënie vlerash, një marrëdhënie parimesh. Kryetari i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut vlersoi rolin e padiskutueshëm dhe të vyer të kryetarit të parë të kësaj partie, zotit Vasil Melo, e ndërsa kremton 20 vjetorin e partisë së tij. Zoti Dule kujtoi me dhimbje largimin nga kjo strehës të miqve dhe kolegëve të tij, të cilët krijuan një tjetër forcë politike që drejtohet nga Ligoraq Karamelo, i cili çeli dhe punimet e këtij kongresi. Sot kongresin e Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut e çeli zoti Karamelo. Ashtu siç ndodhi një vit përpara me Bashkimin e Lëvizjes për të Drejtat dhe Liritë e Njeriut LDLN, me Partinë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, të drejtoj të njëjtën thirrje për të gjithë ata që për njërin apo tjetrin arsye morën një rrugë tjetër, të rikthehen te kjo stres e përbashkët e këtyre vlerave të padiskutueshme. Punimet e Kongresit të Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut u përshëndetën nga kryetaria e Kuvendit Josefina Topalli, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama dhe drejtues të rëndësishëm të disa partive të tjera në vend, si dhe përfaqësues të qeverisë greke. Entuziaste në përshëndetjen e saj, kryetaria e Kuvendit vlersoi rolin e Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut në politikën shqiptare. Partia e Drejtave të Njeriut ka dy shtylla: e drejta, drejtësia, njeriu. Ka gjë më të rëndësishme në këtë botë se sa qenia njerëzore e shoqëruar dhe në përgjithësi me të drejtën dhe drejtësinë. Ju do të jeni krenar sepse keni dhënë një kontribut shumë të rëndësishëm edhe sot me Vangel Dulen në arritjen, në rritjen, në forcimin, në konsolidimin e këtyre të drejtave. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama në përshëndetjen e tij pasi veçoi si virtyt mos përfshirjen e zotit Dule në asnjë kabinet qeveritar, vlersoi marrëdhëniet e mira mes PS-s dhe PBDN-s. Mes bindjeve dhe karrigeve, PBDN-ja ka zgjedhur bindjet. Mes parimeve e pazareve ka anuar gjithmonë nga parimet. Mes interesave të cënuara të popullit sovran dhe sirenave joshse të pushtetit ka mbajtur gjithnjë anën e njerëzve, duke paguar edhe me çmim të lartë për balljen me një pushtet që nuk ka lënë gur pa luajtur për ta çarë dhe për çarë PBDN-n. Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut lindi 20 vjet më parë si parti për mbrojtjen e të drejtave të minoritetit grek në Shqipëri. Ndonse shumë herë është paragjykuar si parti nacionaliste, ajo ja ka dalë të marrë pjesë në politikë si parti e vlerave dhe e bashkimit, e udhëhequr nga pasioni, bindjet dhe idetë, dhe jo nga mlefi dhe urrëtia.